Të ndëruar shikues, do të ndalemi tani në hapsirën e intervistës, si në çdo mbrëmje në orën 20 dhe jemi me avokatin Spartak Ngjela. Mirëmbrëma, avokat, faleminderit që jemi së bashku. Mirëmbrëma. Avokat, do ta nisim bisedën me një material të prezantuar pak më herët sa i përket edhe tenderit prej 1.5 milion eurosh nga ana e qeverisë për çështjen e tregtimit të produkteve ushqimore. Tashmë është në duart e prokurorisë. Një opinion të përgjithshëm tuaj dhe më pas ndalemi specifikisht në problematikën. Po të presim prokurorin, ç'o do them unë? Atë di prokuroria. Patjetër. Tendra të vazhdojnë, nuk ka ardhur vdekje, është izolim, jo vdekje. Tendra të vazhdojnë, zonë, janë të likshëm, apo se janë të ishëm, këta e kanë qënë prokurori. Unë ku ta di? Pa tjetër që në base ju nuk e dini, por ideja referuar denoncimeve të vazhdueshme se këtu tender e kanë marrë pikërisht një kompani e cila nuk kishtë të bëndë me tregtimin e produkteve ushqimore, por mere specifikisht me kompjutera dhe gjithë më pas kalvari denoncimeve nga opozita për edhe për tenderat e tjerë për maska apo respirator për sistemin shëndetësorë. Opozita shumë mirë ka bërë që ka quen prokurorisë, opozita e di vetën prokurorë. Ata janë pa blerë fare. Ata krimet zonjë denoncojnë në prokurori, nuk denoncojnë në rrugë. Kush qanë kokë për krimet në rrugë në njërë kush të besonë? Problemi që ndronë kanë bërë mirë që kanë quen prokurorit, shikojmë se qëfarë mendimin do hajë prokurorit. Mërëvumë. E qartë, ndërko, avokat, lajmi i fundit, i pak minutave më parë, referohet pikërisht arestimit një prej autorve të dyshuar se kanë marrë pjesë në atentatin dhe prokurorit ndoj në nëntor të vitit 2019. Në fakt, u bëj një zhurmë e madhe pa diskutim sepse ishte një personaj i rëndësishëm se i përket organit të akuzës. Si pas të opinionit tuaj, sa e rizikshme është përfshirja e përfaqësuesve të organit të akuzës në rrjetin e krimit në Shqipëri? Kush është akuzuar? Se kuptova. Është arrestuar ditën e sot me pak minuta më parë një 29 vjeçar që jetonte në Skrapar me banim në Durrës. Dhe pyetja, duke qenë se ju jeni avokat, është sa e rrezikshme është përfshirja e përfaqësuesve të organit akuzës në rrjetin në bashkëpunimin me krimin e organizuar në vend? Ajo është sëmundje. E konfirmuar sot që prokuroria, një segmentet saktuar atë prokuroris, një dhe një përqindje jo të vogël, ka që ne lidhë me krimi, nuk diskutohet, se ndryshe krimi si dilte nga burgu për 6 muaj. Dhe gjithë prokuroria është inkriminuar, ka që ne inkriminuar në një mas të kompakt, në një mas të saktuar, ashtu si kurse dhe gjykata, kjo është një sëmundje e identifikuar në Shqipëri. Prandaj ka filluar vetingun fillim, dhe në basë vetingun do filloj goditja penale për ta. Dhe nga kjo dyshim, nga kjo dyshim, nuk përjashtohet asë një prokuror dhe asë një gjyqtar me përjashtim dhe atyre që kanë kaluar vetingun. O, i qartë, por... A tje që krimi organizuar, dhe gjonë të ju themi që, në qofë se krimi organizuar nuk ka do të drejtsin vdesë. Fakti që krimi organizuar jeton me virulencë në Shqipëri, ka kapur pushtetin gjyqësar, edhe prokurorinë edhe gjykatën. Qëfar po ndodhë tani? Tani jemi drejt pastrimit, i cili ka ndaluar këto 2 muaj, një muaj gjithëm, sepse ka filluar karantina. Kurse unë në thash dje, që ajo dhe vazhdoj me shumë fuqi, dhe në korik do keni rezultatet reja. Në korik flasim për këto gjëra. O, e qartë, dakord, por ne nuk mund presim korrikun, ndërko ju pa diskutim bëni një analizë shumë të mirë juridike, po themi. Në këtë situatë është i përfshirë, pra në këtë ngjarje është i përfshirë edhe Redian Raja, një afërm i deputetit socialist në krimin e organizuar, të themi, apo për këtë çështje. Pra duket se ju vetëm sistemi gjysor, avokat, por është e përfshire tërë politika? Më vjen shumë kek zonjë, neve përflasim ditë për ditë për korupcioni shtetrar. Korupcioni shtetrar nuk ka jetë pa krimin organizuar.
sepse korrupsion do të thotë të kapësh tregun, të kapësh tendera në përmjet krimit. Ka arvone, zonjë, më nga detyroni të flasim identitetet që i kemi thënë. Edhe njëherë, krimi organizuar, korrupsioni, kanë në të gjithë aspektin e jetës politike dhe juridike, ka qenë prezent në Shqipëri. Dhe kjo është e konfirmuar nga shërbimet e huaja dhe nga politikat ndërkombëtare të cilët e kanë marrë përsipër pastrimin. Ne nuk e bëjmë dot. Ata na kanë marrë përsipër ta bëjnë dhe deri tani kanë bërë 40% punës. Kemi ndaluar dhe do flasim bashkë kur të fillojmë sërish. Nuk mund të flas dot për një kisë një, sepse nuk e drejtojmë ne luftën as kundër korrupsionit, as kundër krimit të organizuar. Duhet të hyjë në funksionim SPAK-u. Çikojmë kur do hyjë SPAK-u në funksionim. E diri më tani, si pas opinionit tuaj, çfarë funksioni ka SPAK-u? A ka nisur punën ashtu si kundër i është aderuar të themi edhe nga forcat e mëdha, nga Amerikanët apo nga Bashkimi Evropian? Jo, është duke pritur ekspertizën. E qartë. Të dhënat e mia janë këtë ekspertët e FBI-s dhe ekspertët e huaj që kanë menduar të vinë, ende nuk kanë. Dhe atëherë do ngrihet niveli i tyre. Doset janë, praktikat hetimore, pavarësisht se s'ka filluar në funksion të akuzës, janë tani pritet të hapen dhe vazhdojnë lojnë nëpërmjet ekspertëve. Po, e qartë. Parë, ju e keni parë që ata kanë emëruar një numër të madhe tu, se që pritet të vinë nga FBI-ja. Po, sigurisht. Vazhdojnë lojnë, edhe njerë zonjë. Ka mundësi lojnë që konkrete, se këto nuk janë konkrete. Mirë, konkrete ka plotë se është edhe problematika, këto janë pa tjetër që janë edhe konkrete, por në momentin që ju hezitoni të përfshieni për shkak të emrave. Zonjë, pa të dhëna, si të flasë, krimi është në gjithë botën, vlezër të ministrave dhe të avokatë, kështë më fani të deputetve, arrestojnë në gjithë botën, ju lutën, nuk është gjithë varë, nuk vlenë kjo në diskutim pa prova. Dhe është një qështje të cilën nuk do të zgjidhin dot ne, do duhet të zgjidhet reforma në drejtësi dhe reforma antikorrupsion, e cila është duke u strukturuar. Ne nuk e bëjmë dot, tani prapë këtë do përsëris, nuk e bëjmë dot. Mirë, ndalemi në një tjetër qështje. Në qoftë se këto janë gjëra të reja, atëherë mund të themi që ka filluar SPAK-u, ne nuk e di, çfarë them. Ndalemi në një tjetër çështje shumë të rëndësishme për komunitetin avokat. Dy të moshuar ditën e sotme që jetojnë në zonën e kombinatit kanë pretenduar se kanë kërkuar ndihmë pranë bashkisë, por pavarësisht se kjo e fundit i kanë mbajtur me shpresën, nuk e kanë marrë ndihmën e tyre. Jetojnë në mënyrë ekstreme në këtë situatë të pandemisë. Çfarë ndodh? Ka një selektim nga ana e institucioneve lokale avokat për të dhëndimën dhe e të mëshuarve? Nuk digje. Ju në pjosën e për gjërat të cilat si di as kush. Di unë, a zajnë të një dove, jemi serios. Di unë se qëka ka një bashkia caktuar? Ka të di unë. Bleki janë nivel që slitën me të tonën. Ne duhet të arsutojmë, të analizojmë probleme politike. Të që janë probleme politike, që janë këtë? Kjo është një qështë e kjesë gjithë një avokat që të shkojë atje dhe të interesohet para në bashkisë. Së mu të qaj mendimi t'ja punë, më kërko. Jo, pa tjetër që ju mund jep një mendim, sepse është një mendim utilitar, humanitar, sepse është një fenomeni përsëritur nga gjitha kahet politike. Nuk e di unë historinë tani, një gjë që nuk e një, nuk mund t'ja përgjigje. Ose të më kështë thënë që i këstudiojt, ose të gjëjt vinja. Nuk e di, se si ka ndodhur. Ku ti di unë këto zonjë? Ku e di unë, tani pa e di gjëjt për e të parë. Dhe nuk është analizë kjo. Në qofë se ju nuk keni, mos më kështë thirur sot, në qofë se nuk keni gjëra për të pjotur. Ju lutëm. Jo, këto janë lajme të ditës të cilat përbëjnë. Lajme të ditës nuk i interpretoj unë, zonjë, lutëm. Unë interpretoj konfliktet më dha politike. Këshu e kemi lënë bashkë. Mi e cilët janë. Ti analizoj. Në konfliktet politike, ditërën e sotme, nuk ka adër edhe të rikujtimit të dëshmorve të shtetit, tre krerët kryesor të themit të vendit janë bërësërish bashkë. Herë-herë në analizat e më pashme, ju jeni shprehur se Kryeministri Rama është detyruar të ullet dhe të bëjë një pakt në trujez për qështjen e COVID-19 me presidentin Meta. Me gjitha të,
Ditën e sotme u pa sërish për krah presidentit Meta, njëkohësisht edhe me zotin Ruçi. Si e komentoni ju këtë? Por nuk mund të nxjerrim dot konkluzione që krerët e shtetit shkojnë në një ceremoni shtetërore. Sikur njëri prej atyre të mungonte, atëherë do mendonin që shteti, krerët e shtetit, midis tyre në krerët e shtetit është njëri që nuk pranon luftën nacionale qërimtare. Po. Këtu lufta nacionale qërimtare është kthyer një moll politike. E kuptoni ju tani? Ca e pranojnë, ca se pranojnë. Ca thonë ka qënë, ca thotë s'ka qënë. Por dëshmorët janë dëshmorë. Ata kanë vajtë dëshmorët. Në kjo se do mungon të presidenti sot, sa ata të dy nuk ishën pëse mungoni, se janë të një natyre. Njëri është kërëmën dhe tjetër është kërëministri. Po të mungon të presidenti, presidenti do të thoshin që i e kundër loftës të nacionalë qërimtare. Presidenti është nga ata më të egrit e luftës nacionalë qërimtare, ka qënë dhe në erënerizm, atëre, vaj, ka vajtur. Tani, këtu nuk mund të themi, nuk mund të nxjerrim dot që ka një bashkëpunim. Ajo që e rrëzon bashkëpunimin, është lufta që presidenti po bën kundër dvoranit, Marimon, dhe kundër dvoranit në funksion të gjykatës kushtetuese. Pra pse, se ka frika gjykata kushtetuese. Pse, sepse kërkon të vërin në dorë, të marrin forcën e gjykatës kushtetuese me emrimet e tia. Dhe në mirë po, emrimet nuk e lë, kryetari i emrimeve në drejtësi, i cili është dvorani. Dhe ka luftuar, ka filluar luftën kundër dvoranit. Dhe duket që është një budallëk me brirë, sepse ti do të pranosh akuzën, ikë merë pa fajsin. Nuk mund të rëzosh njerëzit, sepse do të vësh njeriun tënë, për të fituar gjyqin. Kjo është nën tekstin e asaj që po bën ai. Atëherë nuk kemi asnjë kompromis me Ruçin dhe as me Ramën. Kjo tregon që komisioni i hetimit parlamentar do ta çojë deri në fund. Po të kenë marrë veshje, komisioni nuk e çonte deri në fund. Po të mos ta çonte komisioni deri në fund akuzën për shkarkimin e presidentit, atëherë nuk ishte nevojë të merre me dvoranin, sepse s'do kishte akuzë, do të rikej parlamentin nga akuza. E ti, për shkeljet kushtetutës, pra, duke pasur këtë logik dhe jam i sakt me këtë, të regojnë që a i do shkojnë para një pra gjukatës kushtetutës. Po dvoranin që do ndodhë. Dvoranin nuk mund të rëzohet se është kërkes kushtetutës, që duhet zvëndësusi dhe bashke kemi biseduar. Kërkej zvëndësusi, a i mund të largohet. Ma dje, mund të lindi dyshimi i ti, mund të vjetë pikpyetja të qëndrojë ose jo, të paktën kur vjeni gjashti, se pa 5 nuk punon do gjukat e lartë. Kështu që këta 4 kanë. Pra, të gjitha këto që ka bërmeta, është humbja e ekuilibrit të këti presidenti, i cili duhet iki një ore më parë nga kështet, se po i sjellë shumë të lashe, ka akuza për korupcion, është kapur me blok, e tjera, tjera. Por nuk është faj ti, është faj i kryeministrit aktual që e ka bër president. Si mund të bëje president njëri i kapur me blok në dorë, që janë dhe pafajsi që ka marra i me ekspert paguar. Pra, problemi është tani. Qëfar do bëhet në të ardhme? Ne po presën luftën antikorupcion dhe goditja e presidentit për shkeljet kushtetutës dhe për kalimet kompetensave ti një i kra dhe për pronat palikshme në krahun tjetër, do tjetë një moment shëmbulli historik që Shqipëria përshkon drejt moralitetit në qeverisje. A do filloj kjo? Unë ju them që brënda korikut do keni shënja. E qartë, ndërkohë, avokat, për ta në fund të bisedës, pra për ta mbyllur dhe shumë shkurt, ju thoni veprimet të palishme të presidentit, antikushtetues, ka patur debat të jashtëzakonshëm në fakt përse i përket pretendimeve të dyja palëve, qoftë presidencës, por qoftë edhe qeverisë, kryeministrit. Shkojmë për 7 me njëra tjetrën, apo është mësë shumë të vetëm nga ana e presidencës kjo palishmëri? Ne po flasim për një çështje konkrete.
për dekretet presidentit të cilët janë antikushtatos. Njëri thot janë antikushtatos, tjetëri thot janë kushtatos. As njëra s'ka vlerë, o as tjetëra. Vlera merët kërë shkon para gjukatës kushtatose. Vetëm një gjukat e vlerëson faktin. Êshtë shkelje, apo nuk është shkelje. Në flasim kushtatose. Ne njerëzi jemi njerëz pa tagër, mund të themi si donë, flasim si duan. Por, po të kërkosh mendimin ti, mund të them që është shkelje kushtatute. Por, shkarkimi e do shkelje të rëndë të kushtatutës. Kështu e kërkon kushtatuta. Atëherë pyetja bëhet, ato që ka bërë presidenti i shkelje lehtë apo shkelje rëndë? Për mua është shkelje rëndë. Pse? Sepse ai duhet të provojë para një gjykate që nuk e ka bërë me qëllimin që të destabilizojë shoqëria. Sepse shtiu ditën e zgjedhjeve, në një kohë që nuk e kanë kompetencë. Dhe do të dëgjoni që ajo do të thotë që s'e kanë kompetencë. Këtu fillon një pyetje. Cila është pyetja? Këtë shtyrjen e zgjedhjeve e bëre për të reguluar ose për të ekuilibruar situatën, apo e bëre për të destabilizuar shoqërinë? Këtë do të aprovoj para një gjykate. Akuza do t'i thotë, në më dhënë komisioni, do t'i thotë që ke dashur të destabilizosh shoqërinë shqiptare. Pse? Se ke interesat e tua ekonomike, tjera, tjera. Në qovë se a i mbrojt dhe thotë jo, kam bërë shkelje, po kësë është e rëndë, këtë e di gjykatën. E qartë. Avokat... Që i do shkoj, do mos do shmërisht për para një gjukate, nuk ka diskutim. Dijoni dhe minja, në qofë sa kjo majorantë, kthejet nga rruga që ka marë për të quar për para gjukatës kushtetuse, një shkelje që ajo konsideron shkelje kushtetute të rënd të presidentit, kjo majorantës duhet të shpërbëhet. Ska asë një blerë, i rutëm, ska asë një blerë në konceptin e shtetit, në konceptin e të vërtetës dhe në seriozitetin që duhet ketë si duhet ketë kuvëndi i Shqipëris në funksion të interesit e kombëtar. Avokat, ju falenderoj shumë për bisedën, për analizën. Do të ritakohemi nesër. Tjetër, këtu jemi.